Në rafshin e drejtësis, para se të nisim edhe komentet politike, nësë është vendimi kolegial që i bie i gjithë qeveris, atëherë pyetja parashtrohet logjikshëm pse dënohet vetëm Paleka me tre bashkëpunëtor. Spore, kjo është një vendim i shkollë spore dhe nuk do të me paragjiku epilogën e procesit gjyqësor deri në fund, ndërkaq sa i përket vendimit kolegial, nëse konsiderohet se vendimi është i paleshëm, secili zyrtar, duke përfshirë edhe ministra që zbatojnë vendime të paleshme që hinë në domenin e veprave penale të keqpërdorimit të detyrës zyrtare, nuk i liron nga përgjegjësia penale. Secili që ka votuar aty? Jo, jo, secili Bartës. Bartës i bie ministri linjes. Që zbaton, po që zbaton një vendim të paleshëm, nuk përjashtohet apo nga përgjegjësia penale. Pra nuk është ngarkon gjithë, për shembull, shefi ish kryeministri. Ai që ka zbatuar dhe ai që ka dëmtuar buxhetin e shtetit. Në rastin konkret, ish ministri është akuzuar për keqpërdorim të detyrës dhe autoritetit zyrtar që nuk kupton se vepra penale përfshin përfitimin e drejt për drejt personit ose për person tjetër. Dhe në rastin konkret ka të bëjë edhe me keqpërdorim buxhetit të shtetit, një vlerë jashtëzakonisht të lartë për 53 milionëve. Nëse marrim nga pesha e veprës penale, dënimi është minimal, për shkak se ne kemi rastin në praktik për 1.300 euro polici dënohet 6 vjet e 6 muaj. Kemi rastin tjetër zyrtari, një zyrtar i qeveris për 2 milion ose 1 milion dënohet me 10 vjet apo 11, ndërkaq në ish minister, më ju shqiptu dënimi për 53 milion 3 vjet e 8 muaj është, jo, të mirë po, shpesher zyrtarët në munges provave, kur nuk janë të bindur mjaftueshëm se shkrye vepra penale, përpiqen të shqiptojnë dënimet të ulta. Po, sot një hamulli shumë e madh avokat në raport me atë për çka u dënua. U dënua për korrupsion, a u dënua se fshehu një dokument, ku është elementi, ku është kapur drejtësia në këtë situatë, gjykata që ka vendosur ta dënoj Palekën. Shikoni vetëm një detaj. Vepra korrupsioni në kodin penal rregullohet me veprën penale të keqpërdorimit të detyrës apo autoritetit zyrtar. Kjo është vepra pikërisht vepra e korrupsionit. Menaxheri kryesor, pavarësisht ai merr mjetet vetë financiare apo i dedikon të personit tjetër, është drejt për drejt përgjegjës. A ka pas prova, s'ka pas prova, a është dënuar me drejt apo pa drejt, unë nuk e di, nuk kam qenë pjesë e procesit, mirë po kështu përcakton legjislacioni. Tash mund ndodh që ju ka bart lënda, mirë po për ata parashihen këtë procedurës penale që gjithë ata që janë pjesë e procesit gjyqësor të bashkëpunojnë me organet e ndjekjes dhe të hetimit. Nëse në këtë rast ish ministri nuk ka qenë përgjegjës, e kanë përgatitur këtë terrenin ish ministra të tjerë, është dashbashkëpunojmë me organet e hetësisë, me departamentin e krimeve ekonomike në polici, me prokurorin e çështjes, sepse unë tash i pash në televizion dy prokurorë jashtëzakonisht mirë të prokurorisë speciale janë, që hetojnë. Që janë marrë me këtë çështje? Po, hetojnë në mënyrë profesionale, nuk anojnë politikisht. Të pak të nasoj një që... Musa, e bështë që amësën sëpe, e kini ndjekur, e kini parë, e, jo, gjithëm, po e kini parë. Po, po. Pse, e patë atë momentin e gjyqtarës, sikur i dridhe i zëri pak... A është pak përshkak vëmendis madhe mediatike? Jo, shpallja e gjykimit të është përgjegjësia me madhe trupi gjykuës dhe jo vetëm këtë rast, po në shumicën e rastëve gjyqtarët janë... Kush ishte gjyqtarë atë? Violeta Namani, Veseli Ismaili dhe Musa Kongjeli. Shumicën e shpalljeve të gjykimit gjyqtarët janë nas opozite, sepse është vendimi ma vendimi që mirë. Dhe kur ka vëmendje të madhe mediatike, thu pak i emocionon. Edhe kur ka vëmendje të madhe, natyrisht, po dhe shpallja kur bëhet vetëm para publikut, është me përgjegjësi të madhe dhe gjyqtarët zakonisht janë hala në dilema sa vendosin drejt apo jo, është normale kjo. Qartë. Bajqinovci, sot si deputete për sot vendimin e shkallës parë, por dikur si gazetar, ka përshtypje që ishte bërë me dije çështja e